Mirë se erdhët të nderuar teleshikues në pjesën e tretë dhe të fundit të Vila 24. Do të flasim sot për kopjen. Të gjithë kemi kopjuar, duhet ta pranojmë disa gjëra. Në një moment të caktuar gjithmonë, kopja është le të themi art më vete, nuk është një problem ose një fenomen vetëm shqiptar, bashkë me zyshat e të ftuara që kishim këtu, po e diskutonin, nuk është vetëm një fenomen shqiptar, është një fenomen universal. Megjithatë, pse kopjohet, si ka ndryshuar edhe metodat e kopimit, do t'i diskutojmë së bashku në panelin që kemi ftuar. Ju prezantoj me zyshat si Eko Prenska, është pedagoge në Universitetin Marin Barleti. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Jemi gjithashtu me zonjën Raina Kovaçi, analiste problemeve sociale. Përshëndetje, mirë se erdhët. Kënaqësi. Kristi Kosta, maturant tek QM Safa. Përshëndetje. Mirë se erdhët, Kristi. Para se të nisim bisedën me të ftuarit, le të ndjekim një set, një material të përgatitur pikërisht mbi kopje dhe si ka ndryshuar, si ka avancuar së bashku me teknologjinë dhe metodat e kopimit, rikthehemi pas pak. We don't need no education. Nëse e dikush ju thot se nuk ka kopjuar kur në jetën e ti, dijeni se ju ka gënjyer. Kopja, si arme sigurisë të studentit, gjithmonë ka qenë pjesë e provimeve. Por sot, ajo ka ndryshuar së bashku me avancimin e teknologjisë. Metodave të vjetra me fletë vogla të shkruara me dorë, jo vetëm që ka ikur koha, por ka nga ata student që kur dëgjojnë metodat të tila qeshin pasi u duken prehistorike. Sepse, arti të kopjuarit sot është përsosur, ka metoda të pafundme që nga kufjet, smartphone-ot, shishet e ujit, fletët në minifundet të tjerë, të cilat gjenden si shpëtimtari më i afërt për studentët. Sa do orë të kenë shpenzuar për para librave, sa do që të kenë mësuar, pas siguria si i pasoja ankthit, i bën nxënësit dhe studentët të mendojnë se do të dalin keq në provim, apo se do të ketë ndonjë pyetje të vështirë për të cilën nuk do të munden dot të gjejnë një zgjidhje. Ndaj, gjëja e parë ku i shkon mendja për t'i shpëtuar notës së papëlqyeshme është të kopjojnë, duke vjedhur kështu një informacion që nuk i përket për hir të një note më të lartë. Megjithatë, nxënës të ndryshme shpjegojnë këtë ndjesi në forma të ndryshme. Disa preferojnë të kopjojnë sepse kështu ndihen më të sigurt në përgjigjet e tyre, disa të tjerë sepse nuk dinë asgjë. Dhe për këtë arsye bëjnë një copy-paste nga shoku i bankës, para ndryshuar as edhe një presje. Kopje kjo që është lehtësisht e dallueshme nga mësuesit, por ndërkaq ka dhe nga ata nxënës për të cilët kopja është kthyer në një vesë të pashmangshëm. Madje ajo për ta është një trajtuar me ajrin që thithin. Mësuesit vet janë mes dilemës për të vlerësuar nxënësit sipas meritës së tyre apo sipas meritës së shokut të bankës apo artit të kopjuarit. Rikthehemi, shumë interesante metodat, ëh? Si u duken metodat që kanë avancuar me kalimin e kohës? Por në të vërtetë, çfarë është kopja? Edhe kopjen e kemi kopjuar nga jashtë? Unë kam një kohë të gjatë në mësim dhënje dhe kopja është përshtatur kushteve, jo sofistikuar. Elementet e rinj të përdorimit elektronika ka bërë që të mos përdoren më ato metodat vjetra. Pra, jemi duke u marrë me një fakt, me një pasoj, me ndëjun, e cila tregon, nuk është fenomen shqiptar, është fenomen botror, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot që flasim ne në një shtet, është bërë problem ku janë marrë që nga ministria, janë marrë institucionet lokale, për një shkollë ku ishte shndruar në sistem kopjua, dhe ajo që ishte më interesante, ishte fakti, aty ku kam lexuar unë para disa muajsh, që ata e analizuan gjërësisht këtë pasoj, këtë fenomen, duke të reguar që në zinxhir këj fenomen çfarë sillte, sillte faktin pastaj që këta persona që pa merit zinin vënde punet të mira, dhe ndërkohë ata që ishin me të vërtet të mirë, zinin poste dhe vënde pune më pak të shpërblyera. Dhe për këtë arsye atje, ishin marrë me studimin e plot të këtij fenomeni, për ta zhdukur të gjithin, sigurisht ai nuk mund të zhduket, nuk mund të eliminohet, por mund të minimizohet. Në rastin konkret për në Shqipëri është e vërtet që kopja është hapur shumë, është shumë më përhapur, është shumë më tepër se sa më parë, sepse dhe mundësia për të përdorur mjetet e reja të elektronikës është më e madhe tani, pasi prindrit ju blejnë pa kuptim fëmijëve, ju krijojnë edhe kushte, nuk janë këta fajtorë, të kuptohemi. Fajtorët jemi që ne aty pedagogët dhe mësuesit. Po, është vërtet sepse një pal kufje për të kopjuar ka një kosto diku te 50 euro. Nuk është ky problemi, nuk është ky problemi, problemi është që ne duhet të hartojmë pyetje të tilla
testi tjetë i përshkallëzuar me pyetje informuese që ai mund t'i vjedhi me anë të mjetjeve elektronike, por një pyetje formuese, supozojmë, krahasot dy fenomene, çfarë kanë të përbashkët, çfarë i dallon, që ai s'mund ta gjejë shoku që po ja jep në literaturë, sepse kërkon një shkallë më të lartë të mendimit, kërkon induksione dhe deduksione, kjo tregon që dhe ne, mësuesit, pedagogët, me mënyrën se si shpjegojmë, me mënyrën se si pyesim, me mënyrën se si i formulojmë pyetjet, me mënyrën se si i përgatisim për një test të ri, duke ju bërë testet të ngjashme dhe duke ju treguar që shikoni se s'ka që lehtë që të kopjoni, se ky test i 30% të pyetjeve ka informuese që ti mund të shkosh maksimumit e 4 gjysmë, kurse pjesa tjetër janë pyetje formuese dhe ai që të tregon nga krau tjetër nuk mund ta di si kam formuluar unë. Dhe përveç saj unë kam aplikuar në universitet provime me libra të hapur. Dhe unë, rezultatet që kam arritur unë kanë qenë këto. Mua studentët më kanë dalë më dobët kur provimin e kam bërë me libra dhe me leksione mbi bank, se sa kur e kam dhe mua. Kjo është mënyra e formulimit të pyetjeve. Se sa kur e kam bërë me pyetje, sepse unë jam menduar mirë kur kam bërë këtë provimin me libra hapur dhe kam vrarë mendjen që këtu do nxjerr cilët janë ata që se kanë zënë me dorë fare librin. Ata se orientoheshin, ja, ishte kjo që një përgjegjësi të madhe që nxënësit dhe mësuesit kopjojnë kemi ne. Kjo është konkluzioni që kam nxjerrë unë për veten time. Përse kopjojnë zonjën Arena studentët ose nxënësit? Kopja është baraz me vjedhjen. Me vjedhjen. Në qofse neve, vjedhja fillon të na bëhet një gjë shumë, një fenomen shumë i zakonshëm, atëherë kjo do barazohet edhe me kopimin. Ky është një rrezik shumë i madh, nëse u ta quajmë. Në qofse fillojnë vjedhjet e vjedhjet siç ka filluar, kjo është një, nuk e di, siç po vazhdon, siç po vazhdon, është një fenomen shumë i rëndë, sepse është baraz me kopjen. Në qovë se shikojmë edhe tashti, si që ka ardhur koha, fillon edhe vërtetohet çdo gjë, që doktoraturat të ndryshme janë formuluar në bazë të kopjeve, atëhere, kjo është një tragedi. Plagjetura në fakt është një fenomen, akoma më i rëndë. Akoma më i rëndë, por që përshkallëzohet. Është shumë i vërtet, inserti që keni bërë, urime, është shumë konkret, dhe do thosha që gjithkush, unë, më kujtohet një historia ime personale. Tentuan të më jepnin kopje. Unë e ngatrova dhe u mora një notë shumë të dobët. Më falni, tentuan të tjerët pa e kërkuar? Tentuan të tjerët më fusin në dorë diçka. Unë e mora dhe mora një notë shumë të dobët. Atëherë kjo ishte e para dhe fundit herë për mua, sepse unë që përqëndrohesha, jam shumë e përqëndruar në punën time, e kam pasur gjithmonë jetën time, dhe kur mundohen të më që përqëndrohem, unë e kam shumë të vështirë pastaj. Kështu që ishte e pa mundur. Do me thënë, janë student dhe nxënës të cilët nuk kopjojnë të gjithë, nuk mund të themi këtë, nuk mund të përgjithsojmë, janë të caktuar që e bëjnë, dhe e kam lexuar dhe artikullin që tha zonja, është një temë shumë e veçantë e hapur e Shtetit Bashkuar të Amerikës, lidhur me kopjen. Në Pensilvani, po, kur kishin vajtur, sepse ato do me thënë fenomenin e qojnë deri në fund, e studiojnë, dhe mbetet përsëri e hapur, sepse ai pasurohet do me thënë me fakte dhe me fenomenet të ndryshme. Dhe thuhej që 80% e nxënësve të shkëlqyer, nuk ishin absolutisht, do me thënë, këto drejtorat, mësuesit e shkollave, nuk ishin marë mundimin që ti kontrollojnë, kopjojnë apo jo. Dhe dilte që dhe ato kishin kopjuar, duke mos marë, do me thënë, nxënësit e dobët, sepse kuptohet që nxënësit e dobët, sa do të kopjoj, nuk plus minus, nuk merë ndonjë notë shumë të mirë. Pra kjo ishte shumë e veçanta e kësaj gjëje. E qartë. Kristi? Tani, po ta të vëshre, kopja është rritur shumë. Nuk të pyeta. Si u ndjeve përballë zyshave? Përballë kur folëm për kopjen, çfarë është kopja, vjedhje? Në fakt, tani, sa herë ke kopjuar? Unë kopjoj për ditë. Si kopjon? Në cilën nga ato metodat që ne i përmendëm në insert? Jo, ato nuk janë. Ishin të njohura apo të vjetura? Të vjetura. Ka më të reja, ka më moderne. Të avancuara. Të avancuara. Do t'i mësojmë, nuk i dinim ti përmendnim në insert, na mëso disa metoda tani. Na i trego. Ne s'duhet i mësojmë, do t'i mësojmë. Ne kemi përfunduar studimet, megjithatë, pse kopjon ti Kristi? Në kuptimin dëshiron të marrësh një notë më të mirë, nuk ke lexuar për atë provim, është kjo lloj ambicia për ta përmirësuar notën, për çfarë? Shikoj. Po ta kapësh nga një vështrim, thonë se çka kapim ne që jemi në zonës, domethënë, është diçka që kemi frikë për shembull që mos marrim not dobët, mos marrim një
4 për shumë, mund të marrin paktën diçka më tepër. Ka raste domethënë që ke nxënës të 10 mbrapa, e di që do marr 10. Si mos ta marr dhun për shumë mendoj. Ti mendon se po do të vlej kjo notë e pameritur e quajtur kështu sepse është e kopjuar apo jo? Po tani Po ti e merr 10-ën Kristi? E merr 10-ën kur kopjon? Nuk e bëj për 10. Jo, bie fjala, ju ato që duan të marrin 10-ën duke kopjuar, e marrin 10-ën? Po duan po. Ha, këtu ka vend për diskutime shumë. Për diskutime shumë. Atëherë fenomeni që nga shumë serioz dhe jemi ne, është përgjegjësia e gjithë sistemit arsimor që ka rënë në këtë grad, dhe unë mendoj kështu që shumë fenomene negative që janë në Shqipëri janë më të lehta për të rregulluar në raport me problemin e arsimit. Nëse në këto 23 vjet është bërë një dëm shumë i madh që do të ndihet për dekadat që do të vinë, ky do të jetë dëmi që është bërë sistemit arsimor. Unë, megjithëse ne edhe qeshim me këto, po ndihem shumë e shqetësuar për gjitha këto që dëgjoj. Dhe personalisht e kam shumë të lehtë që një studenti që ka kopjuar, mbasi mbaroi provimin me shkrimin, po thuaj se gjithë studentët para se të vinë të marrin rezultatin, i pyes edhe pak me gojë. Dhe unë në çdo tezë ju vë studentëve një pyetje të lajmëruar që ta zgjedhin vetë, ta formulojnë vetë, ta mësojnë që në shtëpi edhe i vë pik gati për një notë. Këtë e bëj jo pa qëllim, sepse që të formulosh një pyetje, të duhet të dish shumë. Dhe që nga mënyra se si ai ka formuluar pyetjen, unë e kuptoj me çfarë studenti kam të bëj. Pjesa tjetër pastaj si e ka shtjelluar, sa është fjalori i përgjithshëm, i terminologjisë që përdor, i terminologjisë të termave kyç, i lidhjes së mendimeve, pra unë mendoj këtu që faji më i madh që kopju është shndruar jo në fenomen, por në një sistem, në sistemin ton arsimor, është alarmante. Nëse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë alarmuar në një shtet të vetëm, sepse në shtetet e tjera ishte, po jo se ishte fenomeni kështu të paktën siç shkruhesh në internet që kam lexuar, unë mendoj që këtu duhet ndalur shumë, sepse dua ta ilustroj vetëm me një shembull të thjeshtë për të kuptuar që a është e lehtë apo është e vështirë për ta korrigjuar këtë fenomen, për ta minimizuar, sepse tashmë që është ndryuar në sistem, që thua për ta përjashtuar, për ta bërë zero, është e pamundur. Ka dhënë vajza kur ishte, vajza ime studente sot në vitin e tretë gjimnaz, një provim me British Council First Certificate dhe provimi u bë tek një nga sallat e Universitetit të UFOs. Dhe ajo kur ka dalë nga provimi mbas 4 orësh më duket, nuk mbaj mend, 3-4 orë diçka e tillë, ishte pa kokë gjë e parë që bëri, domethënë vajti në banjë që të qetësohesh. Si ishte provimi? Më tha, "Ma ishte një tmerr." Në çfarë aspekti thash unë ishte tmerr? Unë tani e pyesja si mësuese, si pedagoge. Nuk është fjala për kamerat që ishim të survejuar në 360 gradë, kjo nuk diskutoj, tha, sepse na e thanë që përpara këtë ju vije i kodi aty, por në rast se dikush tentonte ti tregonte dikujt, aty në këmbë ishte ai që të vëzhgonte, ai shkonte në tavolinë, shkruante kodin tënd dhe fleta jote morën vesh automatikisht nuk lexoi. Pra ndëshkohej si ai që e jepte, ashtu dhe ai që e merrte. Tani, unë nuk them që ne nga ky sistem, sistemi kopjus që është, të kalojmë në këto forma se ndoshta dhe nga pikpamja financiare dhe infrastrukturës janë vështira për të arritur. Por unë nëpërmjet këtij emisioni do t'i bëja një thirrje të gjithë kolegëve të mi, mësues, në çfarë do lloj stadi të sistemit arsimor që janë mësimdhënës dhe edukator në radhë parë. Kolegëve të mi që me ato armë që ne kemi në dorë, me mësimdhënien, me kontrollin e njohurive dhe me bërjen e testeve dhe me mënyrën se si duhet i pyesin nxënësit dhe studentët, të bëjmë përpjekje që t'i minimizojmë, sepse goditja më e madhe që mund t'i jepet një kombi është pjesa e shtyllës kurrizore të tij dhe shtylla kurrizore e tij është pikërisht arsimi. Besoj se edhe me kolegen ndajmë për këtë çështje të njëjtë mendim. Është e ardhmja një shteti. Është e ardhmja një shteti. E pak, nuk e di, e pa tolerueshme. Unë do thoja edhe kështu, që edhe prindërit kanë faj. Në një intervistë që lexova të një vajze, ajo thoshte, mamaja ime nuk e intereson fare si e marrën notën. Mamaja ime kërkon që unë të marr vetëm 10. Atëherë,
Kjo prindi, është një stimulim do është apër të kopjuar? Prindi një... atëhere nuk mban përgjegjësi si fare, për mënyrën se si fëmia e merr dhjetën. Atëherë fëmia dhe mund të kopjoj. Dhe prindi qën ka e pranoka këtë mënyrë që dhe të kopjoj fëmia vetëm të marri dhjetën. Këtu më lindet edhe kjo pyetje që doja t'ua bëja faktikisht. Atëherë do familja ka një problem të predispozuar për të kopjuar. Këta të cilët dëshirojnë të marrin 10 me patjetër sepse është e imponuar nga familja, duhet të dalësh mirë në këtë provim, janë studentë të cilët nuk lexojnë, janë të papërgatitur, pra cilët kategori të gjitha kategorit janë të interesuar. Nuk ka recetë. Se cili për llojin e vet. Unë desha të thosha të mbështetem tek pedagogja, që thotë pedagogët dhe mësuesët duhet të studiojnë më shumë. Atëherë, provimi duhet jetë, fëmijës duhet i japësh një pyetje krijuese. Do më thënë, a i nuk ka si të kopjoj, në qovë se baza është krijimi të kaj. E kam fjallën krijimi në gjdo, lëndë. Në fjallën në shumë që duhet të kesh studuar të gjithë lëndën, në mënyrë që këtyre pyetjeve organike që janë tjilë mërë, nuk janë në gjëndje si të përgjigjesh. Nëse fenomenet si një të veçanta, si më të bësh induksione dhe deduksione. Kjo është absolutisht e pamundur. Pra këtu përgjigjësia është jona, por këtë s'mund ta lësh për hapin e fundit. Unë lodhem shumë kur bëj provim, më lodhin shumë tezat e provimit. Kur më tha një ditë rektori që kishin vështirësi sallë, do bësh 4 teza provimi. 4 teza profesor janë shumë, si janë një problem. Unë po e them këtu në televizion janë shumë. Unë duhet mendoj mirë, sepse me tezat që bëj, unë duhet ta eliminoj, ta minimizoj kopjen. Këtë fenomen. Gjë që pastaj unë e kuptova që njëri grup kishin bërë të njëjtin gabim. Do të thonë kishte funksionuar kopja shumë mirë. Po si është problema? Unë ua dash atë pikë atyre. Dhe që kishim bërë gabim, mua quajta të drejtë dhe thash, ja se morët një pikë të qa fituat, ju shtoj dhe unë një pikë 2. Po këto të tjerat, që janë pyetje formuese, ku do i gjeni ju? Edhe me celular, me gjithë se unë i marë masat, ju them për para, gjithë celularit i dhe në këtu, ja, dhe unë po vendosë celularit tim, por nuk është kjo. Por shumë ne si shtetet kemi një rol shumë të madh. Në ca shtete të botës, në rregullon në shkollës, është e përfshirë edhe kjo pikë. Se si duhet vendosen nxënësit kur bëjmë provim. Do më thëmë, sa metra duhet të nxënësit, largësia, gjatësia e bangave, ku duhet të rinë nxënësi, si duhet vendoset, si duhet shkruaj, duhet mbahet fjalori, për shumë të zgjuar shqipe, shqip, do një enciklopedin, do një gjë vogël. Por, është shumë e rëndësishme që dhe familja të marrë pjesë në këtë punë. Unë them që të gjithë së bashku, dhe familja dhe shoqëria, dhe komunikimi i fëmijëve mes njëri tjetrit, mes familjes, mes mësuesve, është shumë e rëndësishme, sepse ne nuk mund t'ia ngarkojmë vetëm mësuesve këtë faj. Ka dhe familja. Ky fenomen që po ne jemi ata. Duhet jetë, dakord jam mësues. Por duhet edhe familja si e morë këtë notë, si u përgjigje, ku e lexove. Atëherë, nuk lexova sot në një revistë, në një gazetë, u çudita shumë se vetëm një student i Institutit të Lartë Arteve merrte shkonte në bibliotekën e Galerisë së Artëve. Vetëm një student. Atëherë, çfarë mund të presësh nga këta student? Ku nuk shkojnë në bibliotekë kur? Atëherë do kopjoj patjetër. Domethënë, pa përgatitja është baza e çdo. Edhe prindit pavarësisht se mund të interesohen fëmijët e tyre edhe mund të mos tregojnë që kanë. Jo, po duhet lidhur fëmia me prindin. Kjo është pra, kjo është lidhja në familje. Jo, kështu falco. Ja. Dhe dy fytyrshe. Lidhja në familje kjo është që fëmia t'i hapet prindit. Ja, në qoftë se nuk bëhet kjo lidhje, shumë gjëra do jenë të... Kristi, është e lehtë në klasën tënde t'u bësh hile mësuesve? E lehtë është se tash po ta shohësh dhe mësuesit i vjen gjyna. Për shkak se ta marri katën për shembull. Gjyna, s'kisha dëgjuar i vjen. Po gjyna i vjen se po do i kam mësues për shembull që po të kthesh mbrapa të merr fletën direkt. Kam mësues për shembull që të shef toleron. Ke parasysh që thon ha se do dalim mirë do mësoj, thon ata t'japin një shpresë, ke parasysh? Po mirë, ata nuk shkojnë me opinion, për shembull një nxënës i 10-s mund të kthehet. Një nxënës i 9-s, i 8-s, i 5-s. Atëherë ai di nivelin se bëj një provim, zësh është kështu, nuk mund të bëj çudira. Një nxënës i 6-të ose 7-të. Këtu doja të ndalesh. Yeah. Atëherë duhet shkoj mësuesi me opinion apo jo me opinion? Jo. Mësuesja duhet përgjigje. Ja të mbaroj. Ja, një shembull nga jeta ime. Po bëja një provim kimi, edhe zësha më paqë më kopjoja. Dhe ma bëri më shumë se 6 nuk merr. Ma bëri vetëm, më thonë që 6-ën. Po kimi gjithmonë 6 ke marrti? E pra me opinion. Mund ta kem bërë dhe për 10 dhe 6 kam marrë, kupton se ajo e di që sa hau. Sa jap. Më thuaj pak si kopjon. Metoda jo dhe kopimit. Po, kthehem brapa për shkak. Tani ndoshta dhe mësuesit nuk po të ndjekin që mos të lënë erën tjetër të kopjosh se edhe maturant këtë vit. Ku mos e pëlqim pundja. Kërri kështu për shkak dhe vazhdon më ndihmon tjetër nga brapa flet.
se blokoj me shpinë edhe... Kjo është me e vjetër kjo. Po e bukur është funksionale. Funksionale ato. E që e kostime kjo. Sa të parë, por përvazhdojmë gjenë gjenë atyre. Shikon rriti që ka metoda akoma më të avancuara se të. Për shembull, poshtë bankës vë një tip ngjitse dhe vë fletore. Edhe ajo e vjetër, po ju po e përdorni tregon që pas ka vlerë tjetër. Jo, ka vlerë, ka. Atëri janë trashëguara. Po të trashëguara tjetër. Do të ishte kështu. Edhe këto të vjetra janë. Po. Ke me mini kufje që e vën instalohet këtu më në modern, moderne teknologji. Të operacionit, ka pasur nxënës që kanë qenë në Amerikë për shkak që ka bërë defekt e kanë humbur dëgjimin. E kanë instaluar këtu, është si tip magneti ajo, nuk kapet as nga ajo skaneri. Më favorizu se janë vajzat që mund t'i lëshojnë flokët dhe mund duke. Nëse s'ishtë një problem se kopjoj një në kasë për masivitetin. Në universitet ndodhi më shumë kjo puna e vajzave që janë më të... Në flokë. Po, me flokët që janë bulionin. Në kufjet magnetike edhe. Flet, je... Jo, ka vëndë kufje që duken, po e blokojnë për shumë. Ka raste për shumë që ka profesora, për shumë që e të shojnë, për shumë gocë e bukur, e si thonë gjë. Po t'i vëshre. Se kam dëgjuar dhe... Po, se bukura, pari shpilote dhe... Po, në nëzirë disa fenomene të tjera të arri që lidhen dhe opinioni që kanë... Po, tani kam sus për shumë që e shofin... Kam sus për shumë që e shofin zënëse për shumë për të bukur dhe mund t'jen për shumë asaj laf, mund t'jen dhe pedofile. E shofin për shumë zënëse për shumë që kopion... E shef, si thot gjë, shek një nxënës tjetër, jam merë fletën edhe aji pasaj fillon e zinë. Ka dy standarte për të gjukuar. Për shumë, po bëja një provim një histori, edhe po kopjoja. Shkam nuk shkam suar, edhe zhra mori fletën. Tani, pa disa të tjera, atyre si thaj gjë. Në marrë lishë që edhe mua merë dina dhe bërë debat. Po deri se një moment, dhe me thënë, në ato saj shumë se a dhash fletën e a hodhe, dhe me thënë. Ta shmerë e fletën nuk vërë 4 dhe 4 në mora, normalisht. Pastaj se është dhe këtu që ka nxënës për shkakun që i vinë natë, pse ti merr atë notë? Po pse ta bëri zhurmë kështu ti? Ku diu më këtë pasi natë, në natë të vjetra. Është kjo tendenca do të thotë se studentët janë shumë interesant. Kur marrin 4 thon pedagogu ose zysha më vuri 4. Kur marrin notë mirë nuk thon mora notën që meritoja. Mora 10. Mora 9, kjo është domethënë në pjesën dërmuese edhe kjo është një psikologji e shtrirë në masë. Po mua më pëlqen shumë sinqeriteti jot, për gjërat si i kupton, sepse asnjë fenomen negativ, në qo se nuk gjyshet lakuri që ashtu si është, nuk mund të korrigjohet. Për mirësohet, edhe gjitha këto që ju tha, do me thënë, në bëjnë ne që jemi këtu në panel, edhe sigurisht ata që në ndjekin, që të shqetësojmë me të vërtet, se kemi të bëjmë me një fenomen shumë negativ, i cili shndruar në sistem, ku ne pedagogët nëse i lejojmë edhe mësuesit, jemi ata që po përgatisim një brez i cili do keq qeveris. Sepse në fund fundit janë brezat që zvëndsojnë njëri tjetrin, ata ngrihen mbi eksperiencat e paraardhësve dhe e çojnë këtë brez në një nivel më të lartë. Por me keqardhje, për kaq kohë sa kam punuar dhe punoj, se unë punoj në universitet edhe me maturën shtetërore, falas, përfitoj nga rasti, për gjithë nxënësit maturantë, të Tiranës, nëse duan të ndjekin këto kurse në Universitetin Marin Barleti, në disa lënd, dhe gjithkohës unë kam tre lënd që punoj me këta, sociologjin, ekonomin. Sociologi kam gjithë. Po, aty nuk kopjon dot, Kristi. Tani, që shtja që ti do vish aty për të mësuar, që kur të shkosh të këtë provimit, me zgjedhje që do ta bësh diku tjetër, ti je i përgatitur. Mos kesh nevojë për kopje. Meqense ne tani po flasim për Krisin, Krisi e pranon që ka kopjuar. Po keni qenë studente, se tani jeni dy zonja të ndërruara, po flisni kundër se këtij fenomeni që është universal. Nuk kam qenë studente. Nuk kam qenë studente, kam qenë më e vogël dhe nuk e bëra më atë provë. Sepse mua ajo më solli, domethënë më krijoi një eksperiencë shumë të keqe. Gjithmonë kam bërë atë që kam ditur. Edhe në jetë unë ashtu jam. Dhe nuk, do më thënë, arma ime kryesore është mos shtirja. Unë jam një njëri që jam vetë vetja ime, që e urej hipokrizin, e urej shqitjen, atër e njëri ju ashtu si që është duhet të tregojt. Në një rast, do një kolegu, kolegeje, me qënë se vetë duke keni hapikuar. Kolege, po kam pasur, edhe ime bikë shu ka qënë interesant. E kishte të merë, e kishte ofendim, e kishte, do më thënë, një minus të math në karakterin e saj, në qofë se do të, ajo ka një profesion krejt tjetër, tashi, ajo është soprano, dhe ajo duhet ta di pa tjetër atë që këndon, sepse është para miliona njerëzve. Nuk kopjon dot ajo. Kështu që ajo ka qenë në natyrë e tillë dhe më vjen mirë që ka qenë e tillë, sepse si do bënte në jetë, kur e shikonin kaq shumë sy edhe vesh e dëgjonin. Po, eksperienca kemi nga më të ndryshmet, por tani ka ardhur në modë
Dhe shumë dhe them që këta njerëz që din ta shesin veten, po kanë shumë sukses. Dhe kjo kam përshtypjen që është krijuar me fëmirinë e tyre, ka hyrë në karakter, janë krejt ndryshe në të vërtetë se sa ashtu si shiten. Kjo është një minus shumë i madh në shoqëri. Zysha? Po. E vërteta është që unë vet nuk kam kopjuar, sepse kam pasur pasion të studiuarit. Dhe kur shkova në universitet, aty ishin studentë ardhur nga gjithë Shqipëria, nga më të mirët. Grupi im kishte vetëm 13 studentë, gjithë me mesataren 10, dhe gjithë degat 4 vitet ishin 70 studentë, cilët në jetë janë bërë më i pak ti pedagog. Ka qenë një brez i më të mirëve, dhe aty luftohej për mesatare 10, për 9 ose për 10, kur dilnin të mërzitur, dilnin se kishin marrë 8. Kështu që kam pasur ky është një shans, një fat që më zhdon mua që unë të ndjek studimet e larta me shokë dhe me shoqe të cilët synonin shumë. Por unë kam dhënë kopjo, jo se s'kam dhënë kopjo, por jo në këtë mënyrë, sepse ata që më kanë kërkuar për të ndihmuar. Jo, ata që më kanë donin për shembull çelësin e një problemi, se në matematikë mjafton të thuash dy fjalë ose një shenjë. Por unë mendoj kështu që kjo, po ta analizosh sot, nuk është kopjo, se gjatë kohës që bëj provimin me studentët, unë ju shkoj pranë dhe ju them, nëse në një moment u bllokua dhe keni nevojë për një ndihmë, unë jam gati t'ua jap. Pse? Sepse ai nëse ka studiuar, dita vazhdoi. Dhe në rast se ai nuk ka studiuar, unë jam e sigurt që sikur t'ia vë leksionet edhe librin përpara, ai nuk ka për të bërë gjë. Pra unë këtë fenomen personalisht e shoh në një aspekt më të gjerë. Do ishte mirë këto provimet ishin me libra përpara, me leksionet përpara. Kam bërë, ju thash, po, edhe bëjnë në Amerikë, nuk është se tani ne këto që bëjmë, si kemi rrugë, nuk i kemi rrugë të pashkelura, ti lën aty si për librat. Kam ndihmën këta hapin ndihmën, si mund t'ia bësh pastaj? Unë nuk jam as mësuesja perfekte, as pedagogja perfekte, as njeriu perfekt. Po, ne pastaj shkrimi të kopjojmë. Po, edhe kështu si jap këtu në rolin për shkakun që t'ju jap mësim se si duhet ta bëjnë këtë gjë. Unë them, personalisht vet, e pëlqej kur studenti më thot, zysh, a mund të më vi se kjo gjëja këtu nuk më kujtohet mua? Dhe unë jam e bindur që nëse s'ka studiuar ai nuk e vazhdon. Nuk mundet dot. Po, Kristi, si të ka ndodhur? Nuk të ka ndihmuar zysha? I ke kërkuar shtjellim apo një formulë për shkak? Jo, një formulë matematik s'di fare unë, matematikën e kopjoj. Po i kam për shembull në zëm letërsi, për shembull ose anglisht ose histori, gjeografi, këto që janë lënë me shkrim. I kam thonë, ma thuaj çfarë date, as datën s'ma ka thënë, kupton? A që të gjej faqen apo? Jo, më jo datën e një. Datën e një sësve shumë gabim. Kërkojnë gjëra që nuk kanë shumë vlerë. Nuk ka asnjë datë historike. Unë do të them kopjoj se pastaj po se bëra atë pikë për shkakun, synoj për të marrë një 8, një 7, një 9. Pastaj po se bëra ato i marr 7, pse mos e marr 7, pse mos e marr 8 për shkakun. Dhe normalisht unë do të shtem kopjoj. Po ta kapësh dhe nga njëra që po thoshte ta Raina që thoshte për punën e familjes, për shkakun ka prindër që kënaqen për shkakun kur i thon mora 10. Edhe aq do prindi. Nuk pyesi fare pra. Si e ke marr 10-ën? Pa pra. Aq do. Në rast se kjo është, nuk pyetet se si e morë. Jo, nuk është puna se nuk do ai ta pyes. Ai thjesht i bëhet çefi që fëmia ka marr 10. Po mënyra nuk ka rëndësi se si. A ka marr 10 për prindrin aq do. Prindri për atë të çon shkollë, jo për të marrë 5 ose për të marrë 7, sepse ai pagon për jetën e fëmis, pagon për që ai të mësoj, që ai të rritet, edhe prindi gënjehet me atë anë, kur ai thotë ba, o ma, mora 10, edhe hopi bëhet shipi që unë po investoj tamam për fëmin. Nuk pyet më fjalë. Pa vështirësi mund të një nga këto metoda. Dhe diçka të fundit, meqense jemi në fundin e fundit të emisionit. Nuk ka për shembull mentalitet. Nëse bëhet mentalitet dhe kam frikë se po bëhet mentalitet. Është sistem, është më shumë se mentalitet. Është shumë e vështirë. Po ka edhe fenomene të tjera shumë të rëndësishme, që më vjen mirë që juve nëse i bëni këto emisione të vazhdueshme, janë shumë të rëndësishme, sepse asnjë televizion nuk merret me këto probleme, është shumë gjunaf. Me çfarë nuk merren, me lloj-lloj temash, me temën e brezit të ri, me problematikën sociale të kësaj shoqërie, të kësaj moshe, nuk merret askush. Po mirë, nuk kanë një këto njerëz fëmijë nëpër shtëpi, nuk intereson ky problem kaq i madh. Këto armë që përdoren, këto mentalitete, këto lëvizje, këto nivele, nuk e di. E qartë. Jo, ajo që doja të diçka me disiplinën, ëh, sepse ka vështirë disiplina mësimore nga koha juaj deri në kohën e tanishme. Autoriteti gjithashtu është zbeur, respekti për pedagogun. Po, respekti për edukatorin, për mësuesin dhe për pedagogun është një respekt që fitohet.
që nuk dhurohet dhe që nuk imponohet me dhunë. Në radhë par, pedagogu në marrëdhëniet interaktive që ndërton me auditorin, me nxënësin edhe mësuesin, duhet të jetë nga ana shkencore shumë i përgatitur, duhet të ketë një komunikim shumë të mirë dhe duhet të jetë serioz sa në mësimdhënie, sa në metodat që përdor, po aq edhe në metodat e vlerësimit, të matjes së nivelit të mësimdhënies, të nxënësve dhe të studentëve. Sepse ka pedagogë që janë shumë të mirë në mësimdhënie dhe janë neglizhent kur vjen fjala për të vlerësuar. Ka pedagogë që janë shumë të dobët në mësimdhënie dhe shumë strikt në vlerësim dhe bëhen konfliktual. Këto nuk shkojnë. Që një pedagog të jetë i mirë duhet të ketë të kompletuara të dy anët dhe në mes të tyre komunikimi, arti i komunikimit. Pedagogu është si artisti, si aktori në skenë. Dhe pedagogu sa herë që ta shikoj dhe mësuesi që në klasë ka lëvizje, nuk ka qetësinë e durë, nuk ka vëmendje, jo fjala qetësisë duhet përdorur, nuk ka vëmendje, nuk ka diskutime, nuk ka pyetje, ai duhet të bëjë një pyetje vetes që ka diçka që s'shkon. Duhet ta gjej kush është ajo që shkon, të bëj më një herë ndryshimin dhe kur ta kuptoj që të tjerët e ndjekin, atëherë ai është në rregull. Dhe me atë që jep, edhe me atë që. Sigurisht janë këto promotorët e brendit të arshëm, ju falenderoj. Po. Po. Disha të them që para ca ditësh u dha një film, një film Hollywoodit për një student, për një mësues që shkoi në një nga shkollat të periferi të bronzit, do më thënë, bronzin e dim, periferi e bronzit. E shle gjegeto. Po, le gjegeto. Gjeto, dhe, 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 dhe si arriti ajo, të ketë autoritetin e duhur me ata nxënës, bashkëpunimin, një lidhje të jashtëzakonshme. Domethënë, këto janë gjëra që duhen parë ndoshta me shumë vëmendje edhe nga vetë. Edhe nga vetë mësuesit. Ju falenderoj shumë që erdhët. Kënaqësi për bisedën dhe këshillat që dhan për këtë fenomen. Faleminderit që na ndoqët. Kalofshi bukur, jemi nesër bashkë.